Ashtë, zë të Koreshi, ashtë një nga institucionet e parlamentit që do duhet të vepronte, apo në fakt do duhet të merë i vendimi në seancë plenare, sepse para, vota në fakt e asë një deputeti nuk mund të komandohet, nuk mund të detyrohet në parim. Ja. Dhe kjo ishte justifikimi apo shpjegimi i deputetve socialistë, për që në fakt, për hirtë së vërtetës, votuan në blok, për të mos e quar në kushtetuese. Po mi me në blok e dimë e atje se nuk i pyt një shumë fara, ta ju dinë shumë mirë, po thotë kjo e gjithë i këtu mrabë që dojnë mrabë jush, ata gjithë të ingrenë në mizer i torë. Problematika është me të shpjegur pak shqiptarëve një. Që të shpjegur shqiptarëve që nuk është parlamenti që e që mandatë, është fundja fare është gjukata kushtetuese, që ajo ka të tagë, nëse do të qëndrojë apo jo një deputet parlamentit të Shqipërisë, në vetë se ka pas ose jo konflikt interesi, pra të çka ka kërkuar. Pra vetëm kur vendi çon raportin, pra gjykata kushtetuese thotë që më parë dërgohet me 28 deputet kë raport, gjykata kushtetuese ka vendosur standard, çohet raporti, çohet negativ, ça dushot, çohet raporti për të marrë vendimin final me gjykata kushtetuese dhe jo parlamentin e Shqipërisë. Kaq dhe gjykata kushtetuese është ajo që vepron mbi provat, se gjykata kushtetuese mund të vendosë edhe që s'ka konflikt interesi. Pa diskutim, është mbetet për të parë në momentin që shqyrtohet. Absolutisht, atëherë mos të japin këta gjykata kushtetuese, s'pas kanë këta besim të kjo drejtësia ere, të kjo drejtësia që këta në ajo foltojnë, në trumbetojnë, që kush e di që kanë bërë, ndërkohë që të gjithë e di mirë se që ndodhë me pjesën më të malë të sistemi drejtësisë, me këta që kanë bërë kakofoni që kanë bërë këta me hartë në temra. Pra, që mos zjasë, mos kalim nga tema në temë, ideja është gjykata kushtetuese me që vendosë, gjykata kushtetuese në katërheqë të gjithë veshin përfshi guvendin e Shqipërisë, që është pa diskutueshme, pa negociueshme vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe ne nuk mund të çojmë vendimin e kushtetuese Venecia. Në qoftë se do të kishte në një rregull që kur mund të bëhej shumë kohë më parë që kur lindte ky konflikt, pra që është ngritur kjo në këshillin e mandateve, që në fillim në kryeterës pa dërguar gjykatë kushtetuese, dhe jo më tani, në qoftë se do të çojmë komision të Venecisë. Tashmë ka vendosur gjykata më lart në vend, që është ligj që zbatohet në fletor, zbatohet fletor zyrtare, pra zbatohet ky vendim, dhe ne kemi detyrimin jo moral, nuk po flasim më për moral, s'ka më parim e moralit. Kemi detyrimin kushtetues, sepse përbëjmë gjithë, gjithë shkelje penale, pastaj edhe penale, kemi shkelë gjithë kushtetutën. Më lejoni të sjellë vëmendje për televizionistët reagimin e Spiro Palit më njëherë pas asaj që komentoi Bardhi duke cilësuar si antikushtetuese, ajo thekson Spiro Pali pra në reagim se pa raportin e Këshillit të Legjislacionit nuk mund të thirret kuvendi. Rrjedhimisht në 27 gusht do të mblidhet Këshilli i Legjislacionit dhe raporti i mbledhjes së datës 27 gusht sipas Spiro Palit do t'i përcillet në seancën e parë që do të nisë në shtator edhe kuvendit. Pikë së pari një herë. Pse ka edhe përplasje, pse ka edhe përplasje në mënyrën se si interpretohet apo se si lexohet një dispozitë ligjore dhe kushtetuese në Shqipëri? Unë nuk e di shoqja Spiro Pali se sa juriste është, por di të them këtë që me kërkesë 1/3 deputetëve mblidhet kuvendi se çon të jashtëzakonshëm. Nëse vendoset aty për t'ia kaluar këshill mandateve dhe imunitetet, apo vendosë aty në seancë plenare, kjo i takon kuvendit dhe është shoqja Spiro Pali. Pra nuk vendosë kryetarja parlamentit se do të mblidhet ky apo ai. Është kërkuar 28-a mbledhje e jashtëzakonshme, pra seancë e jashtëzakonshme për këtë pikë, dhe duhet mblidhet në bazë kërkesës së deputetëve. Se çfarë do të vendosë, dhe vendosë kuvendi, pra me shumicë votash, nëse do të kalojë për elacion mandat. Por kjo mbledhje, kjo seancë duhet të ishte bërë, duhet të ishte fiksuar. Mblidhe seanca e zakonshme, më pas vendosesh, mund të kishte edhe një tjetër mandat unitetit. Për gjykatën e lartë, për gjykatën kushtetuese, nuk kam më, se thot, nuk më duhet mblidhesh me kjo, nuk mund të dërgoj më. Vetëm dërgoj raporte tek ne, kaq, absolutisht, sepse jemi ne ata që vendosim për heqjen ose jo të unitetit 26. Kështu që ky interpretim është komplet antikushtetues. Zoti Koreshi, a mund të kishte një shqyrtim pas kërkesës tuaj dhe një vendim përfundimtar të gjykatës kushtetuese pa i bërë këto përplasje dhe pa krijuar këtë ngërç sa i përket pushteteve në Shqipëri? Unë patjetër që në gjykimin tim duhet të kishte një vendim. Atëherë gjykata kushtetuese duhet, sepse ka pas gjithë kërkesën e mundshme, por
Nga ana tjetër, ata kanë vlerësuar dhe gjykuar që nuk mundet kuvendi Shqipërisë me të thonë vendimin e gjykatës kushtetuese dhe të rinë që lë vendimin e gjykatës kushtetuese. Do shta ky parim vlen më shumë se sa një Olta Gjaçka, po kushdo të po të tjetër qofë. Pra, parimi se gjykata kushtetuese të do se të vjetë qështën, pra kësaj gjykate, është me fortë se çdo emër që mund të mbrohet ose mund të kapet mas procedurëve. Ndaj gjykata kushtetuese e ka bërë për parim këtë, dhe jo më sepse nuk mundet që sa herë që të kemi të sorollatemi dhe pastaj do duhet gjykata kushtetuese të kalojë në artificat të tjera ligjore, se të bëjmë njësime të tjera ligjore, kur është detyrimi i parlamentit shqiptar. Kështu që në këto kushte, pa tjetër shqyrit në gjykata kushtetuese, për fatë miru shprem, shpejt, dhe jo në këte kalim absolut të afateve, por unë mendoj që gjithë shka bëtë vetëm për të arrujtë të dejnë fund fare, duke që në sejnë arrë finishit, për të rujtë sa më shumë muaj zonjët Gjaçka, sepse me gjykimin tonë, kur ja futët e krye bashkjak në burg për atë tope stafkulla, vërdje të jemi dokumentat falsifikura, u mendoj që tashme dhe moralisht nuk mund të qëndroj me një një, por gjithësësi këtu turpi në kanë hangë me buk dhe kanë pi me gotë verë shumë shtrejnë, për gojën dhe të thosha unë, por ideja është që ne, në qofë se do të duham, flasim për reformën drejtësi, do të kemi surrat, flasim për reformën drejtësi, në qofë se ne do të quim vetën shtetar, ne nuk mund të përdhosim atë që me shumë mundu bërë drejtën kushtetues. Nda që u mendoj që gjdo parlament duhet ishte mbledo për 3 dite, duhet kishte vendosur mbledo seancës të zakonshme, po këta kam fri nga balafajqimi dhe ajo që ka deputetet do të flisën realisht mbi gjykatë kushtetuese, që është as pak në pritshmërit e atyre rrallave me mbretë e absurditetit që një të quë që si në këshillën e mandatë e imuniteteve, po ashtu në deklaratë ndryshme ku është vota jonë. Që dhe vota jonë, për shumë që të ngrijet 6 deputet, 7 deputet, e mbron një hajdut, dhe ne do të themi që parimi i çdo individi mbrokat gjithë hajdut, pashu i bie që ne të ngrem për dit të hajdutat fusit gjithë e dirama, nesë të bëjmë gjithë kuvendit qohet, në 94 vota dhe të zirë e dirama në bugë. Pse normal është kjo përstej, nesë du të darim bitë gjithë gjithë, që këtë logikë elefanti shkjohë, që ne do t'jemi në bëgjukatë e kushtetuse, si i që jemi në bëgjukatë e kushtetuse, po për qa është ndarja pushtetet, e tre pushtetet, ekzekutiv, legislativ dhe gjysor. Paska se legislativin dhe ekzekutivin të kanë shkryrë një, ati është lajt, thaj e dirama, ati është janë lëndë groshë. Por ama, pakte këtë fundit që i retributuat dhe i athan dhe ndërkomtarve që kemi bërë këtë reformën drejtësi, atëherë lërë këtë drejtësi dhe proj, sepse nuk mund të kape, pra nuk mund e ti të vjesh me dy standarte, kur flet për një vendim të spaku, për një urdhë të spaku, për si që shërasti Zoti Berisha, dhe nga ana tjetër, për Olta Gjaçka nuk beka vendimet e gjykatës kushtetuese. Kush është çuçi që mund të interpretoj vendimin e gjykatës kushtetuese? Se dy standartizime është. Mirë, Zoti Korreshi, unë ju falenderoj që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë, sigurisht në do të përcjellim të tjera zhvillime dhe diskutime në lidhje me mandatin e deputetes socialiste Gjaçka, edhe në 27 gusht është këshilli i legjislacionit, të paktën deri tani, duket se nuk ka një tërheqje nga Spiropali, pavarësisht replikave në distancë me kreun tuaj të grupit parlamentar Bardhi. Inshallah, Spiropali nuk i vonohet avioni që ta kapë nga 27. Përshëndetje.